Një kuksiane si Mesila, do efton të batona gjion për i valë kuksi? Po, asë je bërë lecë ka të ditë. Po, ku e dina i valën e kuksit, mi? Nuk e di. Ti mësojnë i valën nga ndenjë. Po, mirë, pas... Nga krau tjetër, nga Beogradin, nga ato. Kur jeni në një...